Rreth 60% e mollës në fshatin Burimas të bashkisë së Malishit u shkatruan nga fatkeqësia natyrore e breshrit e rënë 2 ditë më parë. Si pas fermerëve janë së paku 200 hektar me mollë të dëmtuara në këtë zonë. Molla ishte në kulmin e prodhimit, ndërsa fermerët po bëheshin gati për vjelje dhe gjetje në tregut, por natyra nuk i la. Para 2 ditëve, më datën 25 shtator, në ra një breshri paparë dhe në ka dëmtuar rreth 200 hektar me mollë. Unë personalisht jam i dëmtuar me rreth 3 hektar. Unë kam rreth 1 hektar dhe gjysmat e tyre janë dëmtuar. Po është viti i tret radhazi që ndodh kjo punë. Dhe nga këto 25 dylim, mua me janë dëmtuar 20. Në përkthyer në lekë që zotëria nuk deshta përkthejnë, të unë jam minimumi 20 milion lekë të umbura. Plus 15 që i kam investuar. Ata shprehen se gjithmundi një vit i pune u shkatrua në pakor, në prag të vjeljes së prodhimit, ndërsa këtë të mërkur, fermerët u ngritën në protestë duke kërkuar dëmshpërblim nga shteti. Prandaj jemi të shqetësuar se e kemi vitin e tretë që po dëmtohemi, e kemi vitin e tretë, dhe po të shikoni sot këtu nuk ka si përfaqësues nga pushteti lokal, ndaqë edhe pushteti qendror. Kam një fëmijë, prezë një fëmijë tjetër, me shkollën e fëmijë, çfarë të bëj këtu? Më thuaj ku të vete? Nesër, më thuaj ti më jep mua krah aty, të vijon të punoj këtu nesër. Fermerët e zonës apelojnë në drejt instancave, të cilat deri në momentin që flasim, nuk u kanë dhënë asnjë zgjidhje. Se në qoftë se edhe një vit tjetër na fatkeqësi natyrore na breshi, ne fëmijët tanë, jo unë, po fëmijët tanë të tërë që janë këtu, të tërë do të bëjnë letra, do të shfrungulen ku në Gjermani, ku në Itali, ku të ketë punë të bujësie. Problemi më i madh nuk është kostoja, shpenzimet që do bëhet kjo moll, apo fitimet që presim të marrim. Po problemi më i madh është se morali për të punuar më këtu është zero. Dhe të gjithë këta bashkë me mua nuk kanë më shpresa për të punuar apo për të qëndruar këtu. Nëse shteti nuk do të marrë masa, fermerët tregojnë se do të largohen nga Shqipëria duke braktisur vendin.